humbur kohë, prezantoi kryetarin e bashkisë së Tiranës Erion Veliajin. E kemi në një lidhje Skype, do flasim pikërisht për këtë çështje. Atë se me cilën u përball kryeqyteti natën e mbrëmshme, ndërsa i u vu zjarri pikërisht pra Sarajeve të Toptanëve, ky një kryelajm i cili ka marr vëmendjen e mbar opinionit publik, por sigurisht edhe i institucioneve shtetërore pa diskutimi atyre që kanë drejt për drejt funksionin kryesor për të shkuar deri në fund kësaj çështje. Unë të përshëndes zoti Veliaj pa humbur kohë. Përshëndetje, shpresoj që jeni mirë. Të falenderoj që je me ne për të ndarë një tjetër çështje për sa i përket kryeqytetit. Një ngjarje le të themi e pa precedent, ndërsa ju vetë keni konsideruar këtë si një zjarrvënie të qëllimshme. Unë do doja të dija për ta nisur në krye të herës këtë bisedë, prej sa kohësh vijon procesi i shpronësimit për sa i përket Sarajeve të Toptanëve për të kuptuar edhe zanafillën? Ne kemi filluar procesin e shpronësimit që në janar të këtij viti. Kështu që jemi le të themi në muajin e 8. Tipikisht një proces shpronësimi zgjat nga 1 deri në 2 vite, siç ka qenë historia tek Kastiri, siç ka qenë historia tek shkolla Kosova, siç ka qenë historia tek shkolla Andrea Stefani tek Shqiponia, siç ka qenë historia me Institutin Bujqësor në Kodërkamës, pra ndër vite publiku ka qenë dëshmitar se si procedurat e shpronësimit marrin kohën e tyre. Ajo që përkonte sot në të gdhirë ishte afati i procedurës finale të shpronësimit, ku botohet, siç është botuar sot, shpallja zyrtare 15 ditore për shpronësim, dhe nga kjo shpallje 15 ditore kalohet në vendimin e Këshillit të Ministrave. Duke qenë se kjo ishte dita e fundit, është menduar nga keqbërësit që në këtë ditë fundit të provonin fatin e tyre ose fatkeqësinë e tyre, në fakt sepse do të kthehet në fatkeqësi për ata që do të arrestohen dhe do të paguajnë përpara drejtësisë, duke djegur ndërtesën. Është një skemë e njohur e keqbërësve në Tiranë, është një skemë e cila është përdorur në rastin e shkollës Kosova, një skemë që edhe pse përkohësisht funksionoi, sepse shkolla u doq dhe nuk u kap në kohë, me Edi Ramën që u bë kryeministër dhe me ardhin tonë administratën e bashkisë Tiranës, ndodhen disa gjëra. Ndryshuan planin e lulbashës për pallat tek shkolla Kosova dhe e rikthyem shkollë, dhe ndërkohë qeveria Edi Ramës bëri shpronësim për interes të bashkisë së Tiranës që shkolla Kosova të kthehet siç ka qenë, madje edhe 3 herë më e madhe. Kështu që vjen keq ta them, po edhe në rrjetet private, në rrethe private ose të ngushta të bashkëpunëtorëve, e kam pasur një nuhatje që do të kishte një tentativë për të bllokuar procesin e shpronësimit. Kam qenë në dieni të lloj-lloj lobimeve, ndërhyrje të politikanëve, president gjithë të çuditrat që ndodhin në Shqipëri, dhe gjithmonë kam pasur një ndjesi që diçka e çuditshme do të tentohej. Nuk patën sukses. Policia bashkiake që ruan ndërtesën gjitur, që është Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, për kujtesë të qytetarëve, janë të njëjtët policë që shkoi të rrihte Ilir Meta në favor të një zaptusi. Pra, e njëjta polici na mbron nga zaptimi trotuarëve, dhe nga zaptimi zyrave, dhe nga zjarret, dhe sigurisht zjarrfikset e bashkisë Tiranë që më rezulton në më pak se 90 sekonda, më pak se 1 minutë gjys, kanë qenë aty për të fikur zjarrin. Zjarri, jo se e them unë, por e tha policia në hetimin që bëri, është bërë ndërhyrje në dy dritare, në dy cepa ndryshme, dy katet ndryshme, pra nuk është rast zjarri në katë, pra dikush theu dy dritare që u gjetën të thyra, dy tufa lecka gazeta që u gjetën si shkaktar të zjarrvënjes, dhe u kap zjarrvënësi në kamerat e Hotel Plazës, teksa futemi disë Hotel Plazës edhe ishë nërtesës në bajmënd ku ka qenë ama disa zyra tjera komisioneri. Po, dhe vrapon të drejtore drinë, u pa nga kamerat e sigurisë. Jo, nga tore drini në drejtim të sheshit Skënderbej. Tani, sigurisht që ky është një hetim në vazhdim, edhe me se jam informuar policia shtetit po bën një punë shumë korrekte për ta ndjekur dhe me kamerat e tjera personin teksa është larguar nga vetë ngjarja, po ditë ju them që këtu kriminalet e vërtet janë ata që kanë bërë porosin. Ai është vetëm zjarrvënësi fizik, kurse zjarrvënësit e vërtet janë ata, dhe nuk dua ta vë gishtin diku. E di që brenda pronarëve ka debate dhe ka sherrë tyre, unë jam zonja e të gjithë konfliktet familjare, por ti të them këtë që ka pasur një interes për ta bllokuar këtë proces shpronësimi,
por është e kot, aty nuk do të ketë ndërtim, aty do të ketë një muze, pasi ndërtesa të shpronsohet, siç thash në afatin 15 ditor, nga sot ka roje me tre turne tek ajo ndërtesë, pranë asaj ndërtese, dhe ditë them që shpresa që në hapin e fundit të shpronësimit, ky proces do bllokohej me një zjarrvënie, duke zhdukur objektin që është shpallur monument kulturë, është një shpresë e kot. Ju në akuzat tuaja thoni që fshihen politikanë dhe president, apo e that pak më herët, kemi emra konkret? Të pak të shikoni, të president, shikoni, ose ish president? Shikoni cili president e Republikës vrapon me njëherë të këndi lodrave, që s'është monument kulturë, vrapon me njëherë të ngrehina prej talashi e ishte atrit, që s'ishte monument kulturë, dhe nuk shprehet për një monument kulturë, dhe do e gjeni fare mirë për kë e kanë fjalën, dhe sigurisht që keni dhe letrat e hipotekës dhe dini fare mirë për kë bëhet fjalë. Kanë provuar lobim edhe tek unë, edhe në funksionar të lartë qeverisë. Ka qenë një se ajo ndërtesë është monument kulturë sepse e tillë shpallu. Ndërkohë që ata mundohen të ngrenë histeri për ndërtesa që janë monument kulturë apo për hapësira siç është parku i liçenit që është një hapësirë për të zhvilluar që ta shijojnë fëmijët, e ta shijojnë njerëzit, dhe ndërkohë për ato ku janë vetë pronar, se kanë fare problem të lobojnë për kulla, të lobojnë që të ndryshojë plani qytetit, të djegin shkolla, të djegin ndërtesa që janë shtëpi muze. Dhe më rezulton që dyfytyrësia e tyre që ngrejnë stuhi nga hiçi, dhe ndërkohë për gjëra që janë me letër, me dokument, me shkresa, me vendime, me vëkëmëra, me ligj, monument kulture, nuk thonë asnjë fjalë. Pra këta kanë problem kur ndërtohen në Tiranë, vetëm kur ndërtohen tjetri. Kur ndërtojnë vetë, ta se kanë fare problem. Dhe si pas kanë... jush, për t'ju ngacmuar pak, si pas jush, cili është interesi kanë... i këtyre emrave? Ka ilgj, janë... Interesi këtyre emrave... Dhe lidhja që ata kanë me këtë godinë. Që nuk ndërtohet. Interesi tyre është, shiko, pra jam kontaktuar ndër vite, të 6 vite, nga lloj lloj që pretendojnë të ndërtojnë aty. Dhe përgjigjja e bashkisë të Tiranës dhe administratës që unë drejtoj është jo, sepse ajo është monument kulturë, në dallim nga lodrat e liçeni që janë monument kulturë, në dallim nga teatri që s'ishte monument kulturë, as në epokën e PD-s, as në drejtimin e Partisë Socialiste. Kështu që për sa kohë që është monument kulturë, mbetet monument kulturë. Dhe ajo që më rezulton është një lojë hipokrite e atyre që kullat i kanë inat vetëm kur i ndërton tjetri. Kur i ndërtojnë vet, janë gati të djegin edhe shkolla, të djegin edhe monumente kulturë. Kjo është diferenca mes nesh dhe tyre. Qyteti patjetër do ketë kulla dhe do zhvillohet, po do ketë kulla aty ku ishin ferra. Toka mbas bashkisë ishte një ferrishte. Dhe në qoftë se vinë hotelet akord të Francës dhe krijojnë 300 vende pune dhe punon dhe industria e ndërtimit, paguhen dhe taksa me cilën ndërtohet shkolla Sami Frashi, sa aq është ekuivalentja e taksave që paguhet, patjetër në vend të ferrave më mirë të ketë një hotel me pesyje dhe zyra bashkiake. Ama në vend të një shtëpie muze, jo, nuk do ketë ndërtim. Kjo është diferenca e madhe e atyre që i shajnë kullat vetëm kur ndërtojnë tjerat. Kurse për vete janë gati jo ferrat, por janë gati dhe shtëpit muze dhe shkollat i djegin për të bërë kulla. Dhe unë them që në finale, kur të mbaroj gjithë kjo zhurma ndërtimit dhe kullave, njerëzit do shikojnë kush janë ata që e bën pazarin e ri dhe ruajtën dhe e kthyer në identitet dhe sot e kanë kthyer në pikën më atraktive të Tiranës. Kush janë ata që kalanë e Tiranës që ishte një parking makinash, ishte varrez makinash në mes Tiranës. Sot e kanë kthyer kalanë e Tiranës një vend më të frekuentuar. Dhe kush janë ata që djegin shkolla dhe djegin shtëpi muze. Dhe unë besoj që për qytetarët e Tiranës nuk ka nevojë të kesh mbaruar doktoraturë, din fare mirë kush bën shurm dhe krijon tollovi me qëllime politike dhe kush ruan dinjitetin e qytetit. Kush për të zhvilluar do zhvillohet, po ku është për të ruajtur, si tek pazari, si tek alaja, do ruhet, madje edhe do animohet, pra dhe do mbushet me frymë njeriu, se nuk mjaftojnë vetëm muret e kalas, nëse s'ka jetë brenda mureve. Kështu që plani për muzeun është sot ka filluar 15 ditësh i njoftimit publik, me nëmbaruar ky afat, dhe duke qenë se kjo ishte halka e fundit, ndaj u tentua zjarrvënia në ditën e fundit, ne me nëmbaruar këtë afat, kam përshtypjen me atë që më konfirmoi kryeministri mbrëm, gatishmërinë e tij totale, që prej fillimit madje më të fort mbas tentativës për zjarrvënie, dhe fatmirësisht ndërtesa shpëtoi,
është që në mbledhjen e parë të qeverisë së re do të kalojë vendimi i Këshillit të Ministrave për shpronësimin dhe nga ajo ditë, nga ajo minutë, ajo është zyrtarisht pronë e Bashkisë së Tiranës dhe secili prej pronarëve ka në llogarinë e vet bankare paratë e shpronësimit dhe pastaj mund të vazhdojnë gjyqet e tyre sa ju takojnë sipas pretendimeve që kanë, po nga ai moment prona regjistrohet në Bashkinë e Tiranës. Bashkia e Tiranës, siç ka bërë me shpinë kadare që e ka kthyer në një muze, do ta ketë në një muze të qytetit, ndërtesa ka dy kate. Një kat do t'i dedikohet etnografisë edhe folklorit të Tiranës, një kat tjetër do t'i dedikohet marrëdhënies edhe historisë marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Amerikës, duke qenë se për 8 vite, në vitet 20 e 30, ajo ka shërbyer dhe si legata e parë, pra ambasada e parë amerikane në Tiranë, teksa ndërtoi ambasada, le themi, definitiva. Kështu që jo vetëm që kemi përcaktuar shpronësimin, kemi përcaktuar dhe funksionin e ardhshëm të asaj ndërtese që do të jetë pronë e qytetarëve të Tiranës dhe në finale kur të bëhet bilanci, do shihet kush ruajti Sarajet Libovitët dhe kush dogji shkollën Kosova apo tentoi dishte mbrëm Sarajet dhe besoj që për publikun do jetë e qartë që po qyteti do zhvillohet. Aty ku janë ferrishte, është më mirë kemi hotele me pesyje, po aty ku kemi monument kulture të shpallur nga të gjitha qeveritë e vendit, do ruhet si monument kulture kësaj here edhe në pronësi të Bashkisë Tiranës. Pra e nënkuptuar, pas kësaj zjarrvënie të qëllimshme ku fshihen politikanë sipas jush, kanë lidhje bashkëpronësie me Sarajet e Toptanëve. Kjo është me pak fjalë ajo që ju thoni në retorikën tuaj. Jo, nuk e them unë, ky është sekreti publik që e din të gjithë, e din gjithë dërtuesit, e din gjithë ata që merren me trashëgiminë dhe tipikisht ata që bërtasin më shumë për trashëgiminë, mbajeni mend nga unë këtë, kush ka bërtitur më shumë për trashëgiminë në vende që s'kan qenë pjesë të trashëgimisë, janë të interesuarit më të mëdhenj që të falimentojë kauza e trashëgimisë në Tiranë. Këta njerëz kanë falimentuar dhe politikisht, tani do falimentojnë dhe nga ana e pretendimeve të tyre për ndërtime tek Sarajet, tek Libovitët, apo gjet ku realisht ka një shpallje si zonë muzeale. Dhe përveç kësa, juve, keni një projekt konkret për shpalljen muze të kësaj godine me vlerat të rëndësishme historike, kulturore? Po, si që thash më sipër, vendimarja është... Përveç vendimarjes? Të shërbej... Tani, fillimisht duhet ta kesh pronën e dashur, pa të bësh një projekt. Pra bashkë do të garë për një projekt, për një pronë që nuk e ka. Kështu që rendi i procedurës është fillimisht marrin pronën, pra këto 15 ditë bëhet shpallje, kalon vendimi i Këshillit të Ministrave dhe prona bëhet pjesë e bashkisë. Vetëm pasi e ke pronën, mund të shpallësh një garë për një pronë që e ke mbi ato studio që do ofrojnë projektin më të mirë restaurativ. Sigurisht që ky nuk është një projekt rikonstruksioni siç ndodh me një ndërtesë të rëndom, të fjera vjen me një shkollë apo me një çert apo me një kopsht. Këtu janë vetëm persona të specializuar me certifikata që janë specifik për restaurimin e ndërtesave të vjetra, kështu që sigurisht që gama është pak më e përzgjedhur e atyre që ofrojnë propozime, dhe pastaj me të mbaruar projekti fillon faza e implementimit, kështu që unë besoj që fundi këtij viti ne do të na gjejmë një projekt dhe fillimi i vitit tjetër me punën për ta kthyer në një muze të Tiranës dhe të marrëdhënieve Shqipëri-SBA. Për të kthyer edhe për sa i përket një lloj historiku, kur është shpallur monument kulture ky objekt? Kam përshtypjen që ka pasur disa lista në cilët të shpallur nga Instituti i Monumenteve të Kulturës dhe kam përshtypjen që të dyja qeveritë, edhe të majta dhe të djatha, kanë aprovuar, sepse listat, siç e dini, ajornohen. Kështu që le të themi hera fundit ka qenë në kohën e mos gaboj ka qenë Mirela Kumbaro, ministra e kulturës në atë kohë, ku ne kemi le të themi fillimisht shprehur interesin që qyteti ta kthejë në muze. Kështu që le të themi ajornimi i fundit duhet të ketë atë kohë. Por nuk do habitesh edhe në qofse le të themi ministria aktuale Margariti gjithashtu të ketë bërë rifreskim dhe ta ketë rinovuar listën dhe ta ketë rikonfirmuar në po sot që flasim ka një status monument kulture dhe sot që flasim ka një procedurë shpronësimi që është në halkën e vet të fundit dhe fatmirësisht u parandalua zjarrvënia në kohë rekord nga zjarfikset e Tiranës, për cilët kam një mirënjohje të jashtëzakonshme, sepse kanë mbajtur gjithë barrën. Për herë të parë, Tirana nuk pati ato krizat me zjarret, falë dhe punës përgatitore dhe një rrjeti vullnetarësh në të gjitha zonat rurale. Po ndërkohë që ne e prisnim zjarrin në zonat rurale, ku për efekt çlirimi për baktin ose për kullotat ose për trual, kemi pasur incidente të tilla, na ndodhi në mes të Tiranës, fatmirësisht
ishim shumë pranë për ta neutralizuar. Zoti Velia, e mendoni se duhet të kishte nisur më herët procesi i shpronësimit? Tirana është gjithmonë në procese shpronësimi. Spari kemi pasur një kalendar që nuk varen nga ne. Hyri në procedura shpronësimi gjithë historiku i tërmetit. Pra ne kemi shpronësuar tek 5 maj, në kombinat, të gjitha këto janë para që vinë nga taksa, pra nuk janë që priten me gëshër. Kështu që prioritet ka qenë njerëz, strohojmë njerëzit që janë jashtë nga tërmetit dhe porinë në përshpi me qira. Pastaj të bëjmë shkollat. Ju kujtoj vetëm debatin që kemi pasur për shkollën institut bujësor, që kemi hequr me pronën aty e me rektoratin. Pra, unë jam shumë i ndërgjeshëm që puna që unë bëj është një nga punët sigurisht më shpërblyse, po dhe puna që kërkon edhe më sfiduese, kërkon shumë durim. Vetëm për të bërë shpronësimin në një balkoni tek pallati Max Velos, që është shtëpia kadare, ne kemi 2-3 vjet gjyqeve, pra nuk kanë procedura, aty është familja prap, siç është këtu ke një familje presidenciale, aty është familja gjyqtari të korruptuar që e flaku vetingu, por që është mjeshtër për të marrë masa blokimi, pas masa blokimi në gjykat për çdo lloj procedure. Kështu që puna ime do shumë durim, edhe pas buzëqeshjes time, sigurisht që ka edhe një nofull që shtrëngohet e që thot durim, se i duruar i fituar. Kështu që ka qenë një kalvar edhe për të bërë këto projekte të tjera. Qartazi nuk e ka humbur as buzëqeshjen, as durimin, as entuziazmin që ky qytet do ecë sipërpara pavarësisht një pakice që gjithmonë i bllokon projektet. Kështu që tani që jemi në fazën e fundit, nuk dua ta kthej kokën mbrapa, duhet shoh përpara dhe them të shkuara të harruara, por tani të kemi një muze fantastik për Tiranën tonë. A ka problematika të tjera të këtij lloji procesit të shpronësimeve, të cilët pritet të jenë edhe prioritet i nisjes qeverisë së re në shtator e tutje? Patjetër që ka. Një ua përmenda që është bëhet fjalë për një balkon, por që shëmton gjithë pallatin e Max Velos. Dhe çudi që gjithë ata që ulërasin për trashëgimin kur vjen puna tek ish presidenti apo ish gjyqtari nuk ndihen. Ndihen vetëm në objekte që nuk kanë status, po pasi gënjejnë gjysmën e dynjas dhe thonë që po prishet monumenti kulturës, pastaj sqarohet dynjaja që s'ka qenë kur monument kulture, kurse për ato që kanë qenë nuk ndihen. Por ky rast është rast banal vetëm për ilustrim, ndërkohë që ne kemi për të bërë shpronësim në të gjithë lumin lan, do zgjatet lana nga pallati me shigjeta deri në Kashar. Ne nuk mund të kemi një lan të rregullt nga pallati me shigjeta ke Bryli dhe tek materniteti i ri dhe deri në Shkoz dhe një lan gjarprushe të zaptuar gjithandej ku nuk dekanton dhe nuk kullon ujë gjatë shirave në pjesën tjetër. Kështu do duhet të vazhdojmë zgjatjen e lanës si shtyllë kurrizore të qytetit, siç kemi bërë me bulevardin, do vazhdojmë dhe me lanën. Do duhet ta bëjmë në atë zonë. Dhe sigurisht kur futet politika si ka Astiri, ku me presidenti dente me opozit për me pun urbanistike, sigurisht që projekti komplikohet dhe zgjat. Në finale, si Astiri dhe ai do ndodhi. Po dha aty kemi humbur kohë duke filluar nga presidenti që na mohoi kredin e BEI dhe u desh të gjenim një artific të një kontrate të vjetër me BEI për një pjesë të kredis. Thjesht humbasim kohë kot. Edhe në finale, unë e kuptoj njerëzit që thonë kur do mbaroj Astiri, po le të kujtojmë dhe pak, tani që Astiri është afër fundit, janë hapur disa nga tunelet e Shqiponia dhe është liruar, ndjeshëm trafiku. Letë mos arrojmë dhe kusht nga pengoj. Letë mos jemi i pa memorje për ata që sistematikisht e blokojnë Tiranën në çdo projekt. Tani po mbaron Sami Frashi, por letë mos arrojmë kush ishin ata që vareshin të kangjëllat e Sami Frashi, që Sami Frashi mos ndërtoj, apo të gënjyrë miletin që pëndërtojnë pas kuqan. Kështu që ftesa ime është, ne do bëjmë punën tonë me shumë durim, me shumë fokus, me shumë përkushtim, po qytetarët na duhet na mbështesin. Edhe na duhet që të kemi një memorie kolektive se kush sistematikisht i bllokon këto procese, që siç thatë ju me drejt mund të kishin mbaruar shumë më shpejt. Nëse nuk do futej politika në çdo lloj shpronësimi e në çdo lloj tollovie të punëve të qytetit. Ne folëm për ish presidentin, po emrin konkret nuk na e that si përfundim. E latë nën kuptojnë, ndoshta publiku e di për kë bëhet fjalë. Një president është bërë gazi botës duke protestuar lodrat e fëmijëve. Hahet rrot me këtë tjetrin që është bërë gazi botës duke u zënë me policët, të njëjtët policë që shpëtuan Sarajet nga Zjarri. Kështu që e gjeni vet kush është, se këta bëjnë garë për kush ka fundin më shpejt. Kështu që e gjeni vet kush janë fitimtarët e këtyre garave. Garë për nga fundi unë s'marr. Garë për nga lart, pra kush i çon punët më lart, aty jam gati që të garoj. Por për të çuar vendin poshtë dhe për të ulur reputacionin e shtetit shqiptar, 2-3 persona i kemi me famë në këtë vend, kështu që e dini vetë kush janë.
Ju falenderoj zoti Veliaj për gjithë kohën e kushtuar deri në këtë moment lidhur me një çështje në fakt delikate për sa i përket procesit shponsimeve në kryeqytet të faktit që ju e pohuat aty nuk do ndërtohen kullat. Pra këtu ky është një lajm i mirë. Asnjëherë nuk ka qenë plan për kulla, por siç thash, sa dele vërteta në Silamet, gënjeshtra ka bërë gjysmën e xhiros qytetit. Edhe në shumë prej këtyre rasteve kemi pasur njerëz që kanë protestuar dhe pastaj kanë çuar fëmijët e këndej lodrave se kanë kuptuar që e gjitha ishte një stuhin gotë dhe një keq përdorim që politika i ka bërë atyre njerëzve që nuk shohin faktet, po menjëherë prirën të besojnë më të keqen, pa parë realisht që tek liçeni sot kemi kënd lodrash dhe kemi shumë shërbime tjera, e fusha tenisi, e mol për barkat, e pistë vrapimi, e pistë bicikleta, shtu që na duhet pak më shumë besim edhe më pak dyshime ke njëri tjetrin. Qofse ne shqiptarët bashkëpunojmë, ne bëjmë gjërat mrekullueshme, siç kemi treguar në qytetin tonë këto 6 vite. Ju falenderoj, zoti Veliaj. Suksese në punë. Kam dhe një pyetje të fundit, lutem, mos mu largo. Lutem. Lutem. E kam ndërkohë edhe një pyetje të fundit. Lutem. Për sa i përket mbërritjes së 300 afganëve të parë, cilët pritet vinë sot në Shqipëri, konfirmohet ky lajm, vinë sot ata apo jo? Nuk kam dieni të numrave të sakt. Jo për numra, po për mbërritjen e tyre, më transparent. As nuk kam dieni për logjistikën, nëse vinë direkt apo tranzitojnë në Doha apo në një vend tjetër, sepse janë bërë disa qendra tranziti global të këtij sistemi, kështu që për logjistikën jashtë Tirane nuk kam informacion. Për logjistikën brenda Tirane jam në kontakt të përorshëm ministren Gjaçka, që në qofë se do të duhet që disa ambjente të bashkisë të Tiranës pa prishur Terezin, e thënë në gjuhë popullore, ose ciklin e jetës së qytetit, siç mund të jenë disa nga konviktet të cilat ne kemi nevojë vetëm në tetor, por jo tani, ne sigurisht që do ofronim gatishmëri, unë i pari dhe Olta, unë e Olta kemi jetuar jashtë, dhe kam përshtypjen shumica atyre që po na ndjekin në një moment janë larguar nga Shqipëria, larguar 10 vjeç. Do ishte hipokrizi që për pak vota më shumë, për pak histeri të tregoshim racist, kur ne vetë kemi qenë afganët për para 30 vite. Edhe po flisa me disa kolegë në Bari, ne ishim për para një jave, kryetari bashkisë atje, ne kujtoj ish kryetarin e bashkisë së Barit, që kur politika e ditës thoshte erdhën barbarët, invazione nga deti, se ashtu u duk një mal me njerës që vinte, teksa barezët ishin duke bërë plazh, vinte një mal me njerës në formën e anijes vlora me 20.000 veta. Dhe kryetari bashkisë tha, sono persona, janë njerës, si mund t'i lëmë në det, si mund t'i lëmë në mëshirë të fatit, janë njerës me mish me gjak. Kështu që, kur ne ishim afganët, dikush hapi derën për ne. Sot bëhet fjalë për një periudhë transitore, ku Tirana studentët i pret në tetor, ka hapësira konviktesh, dhe sërish do t'akohem edhe me Olton për pak, për të quar procedurat në finalizim. Ashtu dhe me ambasadën amerikane kemi qenë në kontakt dhe për të siguruar që kjo periudhë tranzitore, derisa të bëhen letrat që ata të vazhdojnë pastaj në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke qenë se pjesa më e madhe kanë qenë një kontingjent që ka punuar me qeverinë amerikane dhe forcat amerikane aty, ne të jemi sadopak ndihmues. Kemi qenë ndihmues për hebrejt, kemi qenë ndihmues për vëllezërit e motrat nga Kosova, kemi qenë vet në emigracion edhe vet histori emigrantësh, është në dinjitetin ton, po sidomos të fëmijëve tan, që të thonë që kur e kishin shansin gjenerata prindërve tanë për të bërë një gjest mikpritje, nuk e humbën atë shans për të treguar botës. Kështu që e kemi mbështetur vendimin e kryeministrit, edhe duke qenë se Tirana është qyteti dhe i aeroportit, edhe le të themi me më shumë mundësi se sa bashkitë të tjera, jemi në dispozicion. Po detajet e tjera duhet t'i japi Ministria Jashtme, duke qenë se logjistika jashtë Shqipërisë, ata kanë më shumë informacion. E drejt. Falenderoj zoti Veliaj dhe ju kërkoj ndjesë që ju mbajtëm dhe pak minuta më shumë, po besoj ishte e vlefshme edhe kjo pyetje. Gjithmonë kënaqësi. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.